para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Personalitetet të ndryshme reaguan pas videos që u bë publike në media ku shihej një infermiere duke sulmuar një të moshuar. Teksa reperi GoldDJ postoi një shkrim në Instagram ku i kërkonte falje dëshmorit e kombit Taulant Nuraj për dhunimin fizik që e bën në nënës së tij. Në syra komenti e reperit nga Drenica, Don Xhoni. Reperi kërkoi diçka më të rëndë se sa gjithë të tjerë në postimin e Arianit, veç plumbi, kur gjohiç tjetër, ishte komenti i tij paksa i rëndë.